Mister, kam edhe një pyetje të vogël. Dikush për shembull mund thotë që kombëtarja e Debiazit e 2016-s mori 3 pikë. E mbylli eliminatorin me 3 pikë. Dakor, ndërse ne nëse nuk fitojmë me Spanjën do ta mbyllim me 1 pikë. Edhe mund thotë me të drejtë që ishte më e mirë, më e fortë, më e suksesshme ajo e Debiazit. Ti çfarë i thua, e mbështet? Ma son 8 ani di diferenc, janë shumë vite diferencë, pra kanë që kanë ndodhur ndryshe, janë realitete krejt ndryshe. Sot Shqipëria ka lojtarë që luajnë në skuadra të rëndësishme. Ne kishim një grup të mirë që ndoshta luanin në realitete më të vogla, po kishin një vendosmëri të madhe, dëshirë të madhe për ta çuar lart flamurin, për ta palvitur. Kishin një krenari, një krenari të pabesueshme, dhe unë besoj që kjo që fort pastaj ndoshta ja dolën sepse kishim një grup pak na rastisin një grup më i lehtë. Franca dhe Zvicra nuk ishin të lehtë, por Rumania ndoshta ishte skuadra që mund të përmballeshim më mirë, ndoshta kishim të katërt e grupit. Megjithatë, thënë kjo, besoj se edhe me Francën e bëm tan ndeshje, me Zvicrën bëm ndeshje goxha të mirë. Besoj se dolëm nga ky turneo thjesht sepse luajtëm ditën e parë të kampionatit, kurse të tjerët që luanin ditën 2, 3, 4 d'accordo, hanno fatto un biscotto, come si dice. Le themi u vund, rënë d'accord me njëri tjetrin për të kaluar këtë turne, këtë pjesë.